kjo dal vi partijës radikale, Vucici për Shesherit, Dacici u kon Miloševiqit. Skepsha presim na pjetyne me na njoft njeve viktimat ja me na një falje. Mirë, po në pak e kam një qudi në Sërbë të Kosovës, që po bin prej politikës dhe tyne, në spresim mirë me fulë, Dacici as Vucici. Po na zbon më nërën si të thirë, hajde në bisedime, pa javë qitë dë kushte. Në të pranën viktimat, në të kur kanë folje, jo i Straçokit, po të Kosovës. Mesajë jemë në kisha thonë që në dialog më shkojnë për pa një viktimat e Kosovës, jo i Straçokit. Edhe më ju kërku folje, tonë anë të bisedojnë me Sërbë të Kosovës, ta këshirëm shka po dojnë ata. Edhe tonë anë të bisedojnë për universitetet në shkojnë edhe në Beligrad. Mirë, po pa një viktima, duke që a thonë, mos në hojnë, atje me shku se si jo e pa i politonë. Asja u kësë kom e një pa varsinë kur, pa ju qitë kushte, varsinë ndërkomtore dhe vërëpjanë.